Sot çelëm një tjetër grup kapitull që në fakt përbëjnë 5 grup kapitull në 11 muaj dhe me sa di unë ky është një rekord. Presim me padurim të çelim grup kapitullin e fundit përpara mbylljes së këtij viti. E di që është shumë ambicioze, por është ajo çfarë duam të bëjmë. Dhe me shpresë do ta bëjmë së bashku. Dhe siç e thatë, ashtu siç e theksoi edhe Marta. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me marrjen e një shpërblimi një herë për gjithmonë, por të realizojmë çdo ditë. Dhe ne e dim që ka sfida, e dim që duhen bërë shumë përpjekje, por e dim edhe që nuk ka asnjë rrugë tjetër. Dhe më sfundi, kjo është hera e parë për ne në histori që zgjedhim lirisht me kë duam të martohemi. Jemi martuar me detyrim me perandori të tjera në të shkuarën. Kështu që kjo është një perandori pjesë e së cilës duam të jemi, një perandori vlerash, të drejtash, një perandori sigurie e sigurimi ku më së fundi qytetarët tanë do të sigurohen që të drejtat e lirit e tyre nuk do të merren nga askush që vjen më pas.